tre njerëz, tre persona, tre djemë të ri, erdhën një ditë tek pejgamberi alayhiselam. Dhe ishin të interesuar ta dinë se si vepron pejgamberi alayhiselam në jetën e tij intime. Çka bën, si sillet? Mirë po nuk e gjetën pejgamberin alayhiselam në shtëpi. Edhe ishte njëra prej grave të tij, tha nuk është pejgamberi këtu. Ata vendosen të zhgënjur, u kthyn dhe vendosen morën disa vendime. Njëri nga ta tha, unë nuk do të martohem asnjëherë. Pse nuk do të martohem? Nga se dëshiroj të i përkushtohem Zotit tim të rjetën. Se nëse martohem, atëherë unë do të angazhohem me gruan, me fëmijët, kështu që dëshiroj të i përkushtohem Zotit tim. Sikur ky njeri vendosi të bëhet murg. I dyti tha, unë nuk do të ha asnjëherë mish. Dëshiroj të jem modest, të merrem me, dëshiroj të jem njeri asket. I treti tha, tha unë asnjëherë nuk do të filej natën. Mirë po tër natën do të bëj namaz, do të adhuroj Zotin tim. Kur i dëgjoj pejgamberi a.s. këto deklerata, kur dëgjoj se çfarë vendime kanë marrë këta njerëz, pejgamberi a.s. dul publikisht dhe tha, shiqoni, nuk i atakoj drejt për drejt këta njerëz, pastaj nuk i kërkoj këta njerëz drejt për drejt që të kërkon llogari nga këto vendime të skajshme dhe ekstreme. Mirë po pejgamberi doli në xhami dhe tha, ma balu aqwamin qalu kadha wa kadha, tha çka është halli i disa njerëzve që kanë thonë kështu edhe kështu edhe kështu. Tha unë edhe martohem, po edhe jam i përkushtuar ndaj Zotit tim. Tha unë edhe agjeroj, po edhe ushqehem me mish dhe ushqime të tjera. Tha unë edhe natën flaj, po edhe fali namaz. Do të thot pejgamberi a.s. u tregoj këtyre se cila është rruga e mesit dhe u atërhoqi vretjen prej skajshmërime dhe ekstremeve të mundshme. Prandaj shiqoni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si vendosi me zgjidh këtë problem, duke mos ju drejtu drejt për drejt këtyre njerëzve, mirë po zgjodhi metodën indirekte të zgjidhjes së problemeve.